Ju përshëndes të ndëruar shikues, ju përshëndes. Ja ku u takuam sërish bashkë në fund javë këtu në emisionin Hapësirë Blerët në ekranin e televizionit shqiptar. Sot për kënaqësinë tuaj bashkë me operatorin Erald Veshi kemi ulëtuar drejtim të Korçës. Do të flasim për bujqësinë, do të ndjekim një ditë pune të fermerëve në fshatin Bulgarec, por do të kemi konsulencën e Basfi Sherifit, agronomi një orë i mbrojtjes së bimëve në këtë rajon. Të ndëruar shikues, në fillim të këtij emisioni ne do t'japim një pasqyrë sa i përket aktualitetit bujqësor në Korçë. Prandaj ju ftoj të na ndiqni. Situata në Korçë përsa i përket bujqësisë për këtë vit ka dallueshmëri krahasuar me vitet e tjera. Dhe kjo ka ardhur nga një dimër i cili mbajti jo si mesatare të dimërave të tjera në Korçë, përsa i përket temperaturave, po edhe si rezultat i një pranvere me shumë lagështi dhe me temperatura të ulta. Po kështu mund të themi që situata gjatë pranverës, sidomos gjatë muajit maj, ka qenë përsa i përket kushteve klimaterike, ka qenë me temperatura përsëri të ulta, si që thash, po edhe një dallueshmëri, goxha diferencë midis temperaturës së ditës edhe të natës, po kështu me një intensitet të dobët të dritës, dhe temperatura natyrisht pasoj si rjedhoje të ulta edhe të tokës për kulturat pranverore të mbjellë. Pra ka qenë një situatë dhe vazhdon të jetë përsëri një situatë pak a shumë jo e favorshme për të gjithë kulturat bujqësore. Të ndëruar shikues, rajoni i Korçës njihet për mjaft kultura bujqësore që i kultivon nga fermerët e kësaj zone, në Devoll, fushë Korçës, edhe në zonat e tjera, deri afër Pogradecit. Duhet të them të ndëruar miq se periudha që ne kemi kaluar ka qenë ngarkuar me reshje të shumta. Le të ndjekim së bashku se si kanë ndikuar reshjet, pra lagështira e tepërt, tek bimet bujqësore, tek kulturat që kultivojnë fermerët e rajonit të Korçës. Krasimisht me vite të tjera, pritet një prodhim më i pakt. Në pemtari, kryesisht kuvendin kryesore Zemolla, po edhe qershia që do të filloj së shpejti këto ditë që të vilet. Dhe arsyet pikrish këto kanë qenë. Në momentin kur ka pasur lulëzim në molla, apo në qershia, ka pasur shumë lagështi. Ka pasur reshje të cilat nuk ka shkryer si duhet të procesi pjalmimit. Nuk ka pasur vizitët të bletëve të insekteve të tjera në pemtoret, që të kryeshin këto procese normalisht. Përsa i përket grurit, i cili është kultura e parë që do të filloj dhe të vilet prodhimit, të themi pas një muaj e pak dita, situata e dimrit bëri që të mos kalonin mirë fazat fenologjike të grurit si bimë. Dhe po këshu pastaja, lagështia e tepërt ka krijuar një precedent për një numër të barishteve të këqija që konsiderohet infeksion i lartë. Dhe ky infeksion i lartë, sidomos ditët e fundit, javën e fundit, ka predominuar në barishtet e këqija që janë të familjes së grurit, të cilat i bëjnë një dëm edhe më të madh grurit sesa barishtet e këqija që janë jo të familjes së grurit. Sot që po bisedojmë neve, edhe këtu afër objektit tem, ka ngastra me grur që janë akoma në lulëzim, ndërkohë që ky proces duhet të kishte mbaruar me kohë, të themi. Sepse gruri në Korçë ka kallëzimin e ka fillimin rreth 10 majit në vitet normale, temi, dhe pastaj vazhdon rreth 2 javë kallëzim, lulëzim. Kurse këtë vit të paktën është rreth 2 javë me vonesë. Ka rrëzim të grurit në fshatrat e veçantë. Rrëzim të dhe gruri që rrëzohet nuk u diskutohet që të merret një kokrë mirë.
Ati edhe nuk e që bon që ta ngreshen dhe ta shpjeshin në normalitet. Kjo situat ka ardhur nga që nuk pëngulitet akoma në mëndjen e fermerve, që duke mbjell në kushte optimale, në vjeshtë grurin, ata s'kam pse përdori normat të larta fare. E para për këtë problem që thash unë, që një grur i dendur mundet të tjetë precedent për të rëzuar më shumë se një grur ku është përdori një normë fare normale. Qka do të thotë? Një normë fare normale është një maksimum deri në 2 kuntale 20 kile ose 220 kg për hektar apo rreth 23-24 kg për dynym. Në një kohë që ka shumë fermerë që përdorin normën fare deri 30 kg për dynym. Ai grur sot është i destinuar më së pari për të rëzuar dhe për të marrë një prodhim të pakt. Pra, e pare punës, do më të në nuk u zbatojmë një halkët të kodit agroteknik, teknologjisë, e dyta kemi një kosto të shtuar, sepse përdorin më shumë farë në atë kohë, dhe fara nuk ka qenë e lirë për vitin e kaluar. Priku njerëzit punojnë si thua nga mëngjes e herët deri në darkë. Dhe kemi ndaluar pikërisht këtu në fshatin Bulgarec, një fshat i madh në Korçë, një fshat ngjitur me qytetin dhe me toka mjaft pjellore, por me njerëz që punojnë vazhdimisht. Veliu është një ndër banorët e kësaj zone e kemi gjetur këtu këtë mëngjes duke punuar. Të lutem, a mund të rregosh diçka për punët e tua të stinës këtu që bën në shtëpinë tënde, në tokën tënde? Po, ne tani jemi në periudhën që kemi këtë prashitje të bimëve. Këtu, në këtë tokë jemi këtu aktualisht ku erdhët ju, po pra shitim patatet, po e mbushim, me një fjarë i afrojmë dhejri që e kemi në atë procesin e punës, dhe mbi gjitha pasaj kemi mbi kulturat e tjera, fasulet, udhra, kemi misrin, grur pa tjetër, dhe këto kultura kemi sot për sot. Punoj me to meremi, vjen tregu ditët që koha që vjen i shesim, kemi probleme për shitjen e prodhimeve. Veli, duhet të të pyes, se periudha që po kalojmë si thua ka qenë me plot shira, me rreshje të vazhdueshme. Si ka ndikuar kjo tek punët tuaja të ditës? Kemi pasur çik punë të ngarkuara me rreshje sepse kemi bara shumë për toka. Kemi shumë të ngarkuara dhe kemi pasur raste gjithë natën kemi punuar sepse duhet të që se po pati toka bara, nuk bima, nuk idhe, nuk bet. Veli, cila është e kulturë bujësore që të pëlqen më shumë? Unë gjithmonë jam kushtuar më shumë fasules, edhe patates. Tani kemi kohë edhe udhërs. Edhe Juve keni një kultivar fasule mjaft interesant, krenare, ë? Po, krenare. Se që të krenare, apo rritët kështu? E po, a është bima që rritet pak më tepër për fasules vendi, që i themi ne. E jepe pak më tepër. Është e pëlqyer shumë. Shumë e pëlqyer, shumë e shijshme, shumë e shijshme. Konsumatorët që vijnë nga zona të ndryshme ndalojnë shpesh në rrugë, kërkojnë fasulën e vendit. Po, kërkojnë fasulën e vendit. Po, kjo që thash unë që quhet krenare. Kjo triqet shumë në fjalë. Ka shumë konsumatorë që e pëlqejnë. Veli, sa tokë ke gjithsej? Unë 2 hektar kam. A ke në një vend apo të shpërndar? Jo, kam shumë të shpërndar, kemi në përngasa të ndara. Kjo është një problem, nga... merë kohë, duhet të shkosh atje, ti kontrollosh gjitha parcelat. Po, pa tjetër, duhet ti kontrollosh pa tjetër, se në një vend, po ti kësha një vend, po, do vesh, zdo parcel, do vesh të shikosh. Ku bjen shirat e shumë, me i fjarë vjemi, jo apim grykat, i pastrojmë, brazat, se po mbajt ju e zbet bima, zbet prodhimi. Puna është e lollshme, por në fund, ndoshta njeriu. E po në fund ja kemi këto knajsi që marim në i lekë dhe një fjalë, si i thonë, marim lekë edhe me ato lekë, e vazhdojmë jetën, ecim e jetën, vazhdojmë të. Marim të prodhime dhe vjen viti tjetër, shikon shesim tjera të dhe, me këto dhe më vërtiteni. Dhe li, urore shumë barësi, ishte knasi që bisedua më bashkë. Falemderit e juve, edhe juve falemderit që mërë pjesë këtë, të fshati jonë. Dhe te pasila ime me i fjalë me që më ndodhët. Punë të mbarë. Më vatë mbarë dhe juve.
Ela është këtu një banore e kësaj zone, këtu në fshatin Bulgarec, që punon vazhdimisht në tokën e saj. A mund të regosh, lutëm, cilat janë disa nga punët tuaja që bëni sot për momentin, në këtë stinë? Ne sot erdhëm në mëngjes, kultivuam pataten, e mbushëm, e pastruam gabarat e kiqia, dhe tani po shikojmë ndonjë mangësi që na ka mbetur. Ishte traktori këtu që parë? Po, i mbushëm me traktor. Nuk e di se sa janë këto çmimet e punës që kryen mekanizimi bujësor, ndoshta rëndojnë disi koston tuaj. Po, janë çik të shtrenjta, ndaç në plera, ndaç në mekanika, nafta, të tëra të shtrenjta. E punojmë me kënaqësi se kemi tokën tonë. Marrim prodhimin që punojmë vetë e shesim. Përveç bimëve tarave, keni edhe kështu si thua pemfrotore që shi apo moll? Jo, sa për vete. Vetëm sa për vete. Sa për vete. Më tepër këto perimet, gjërat e zakonshme. Edhe perimet sa për vete mbjellim. Pra një fermë vogël familjare. Po, me dy veta, fëmijët si kemi. Fëmijët janë jashtë. Djalë jashtë, çupa në Tiranë, martuar. Jam bukur. Ishte kënaqësi që biseduam. Faleminderit. Faleminderit për ju. Agronomi i njohur Vasfi Sherifi ndodhet për herë me shqetësimet e njerëzve. Duhet thënë se duke qenë specialist i mbrojtjes së bimëve, ai ka gjithmonë tendencën për të qenë pranë këtyre fermerëve për t'i këshilluar ata sipas kulturave. Patatja dhe qepa kanë përfituar, do të isha unë më shumë, nga kjo situatë e rreshjeve. Sepse i është përshtatur, do të thënë, temperatura dhe lagështia. Edhe në drejtim të Kosovës i ka ndihmuar. Shpesh në muajin maj, fermerë të veçanta, ata që kishin mundësit natyrisht, po edhe në qepa, fillonin dhe u isnin me impjante të ndryshme, si pas mundësis që kishin. Ajo ishte kosto, këtë vit ata nuk kanë bërë nga këto procese pune, sepse shiu i ka ndihmuar. Dhe patatja dhe qepa mund të them që paraqiten shumë mirë. Ato do të kenë një parashikohet që të kenë një çmim të mirë, përderisa vazhdon të jetë një çmim mirë i shitjes patates dhe të qepës, edhe unë do të urojnë që këta fermer do më thonë të kishin rezultatin që dëshirojnë. Përsa i përket fasuleve të cilat mbillen në një zonë, mbillen në tërë zonën e Korçës, edhe të rajonin e Korçës, kuptohet, edhe në Kolonjë, edhe në Devoll, edhe në Pogradec, edhe në Pustec, të themi, se mbillen për nevojët e tyre, kjo situatë e shiut në përgjësi nuk ka qenë e mirë për fasulet. Fasulet duhet të ishin më të zhvilluare tani në këtë kohë, por më shumë se që ndjen fasulja, ose të themi familje e bishtajore, përjashtot disa kultura si bizele e tjera, e ndjen në temperaturën dhe lakshtin, dhe kam pasur kalbëzime, janë bërë shumë zvëndësime, janë bërë zvëndësime sepse janë rrëlluar bimët nga kalbëzimi rinjor, nga kalbëzimi i qafës e rejnjës, po ka pasur dhe dëmtues polifage, të cilët për çudi domethënë kanë qenë më të aktivizuar se sa vitet e tjera. Nga kjo del që njerëzit duhet të vënë rreth afatet kur i mbjellin. Sepse unë kam konstatuar që ata që kanë mbjellë në ditët e majit dhe në vazhdim janë më mirë se ata që kanë mbjellë që nga 20 prilli. Duhet ti mbajnë shënim edhe duhet ti zbatojnë për vitin e ardhshëm nëse ato rezultate janë më të mira kështu siç po i vlerësoj unë. Nëse i përket foragjereve shionxha që zënë peshë të madhe. Por lagështira ka sjellë që ato të mos skoren. Korja e jonxhës në Korçë fillon nga 10 maj dhe mbaron kositja, le të themi për një javë, për 10 ditë ndoshta sipas fshatrave, sipas zonave dhe pastaj ajo masë vegetative përdoret kryesisht për tutharë, për dimër, ose përdoret edhe e njom për ata që i duhet një sasi me madhe. Po kjo nuk ka ndodhur për arsye të shirave, dhe ata që kanë korur jonxhët, është një numër i madh që i kanë korur, i kanë ose në parcel, ose i kanë lidhur dengje, po ato dengje duhen në shikuar, duhen vlerësuar, duhen bërë shërbime shtese, që janë koste gjithsesi, sepse ato mundet të sjellin probleme në ruajtjen e magazinit.
Në fillim të viteve 90, mjaftën nga banorët e zonave rurale kudo në Shqipëri, i lanë disa punë që kishin bërë me kohë dhe ju kthyen tokave të tyre dhe nisën të punojnë në ferma, ndoshta për të krijuar një farë prosperiteti për familjet. Është një rast i bukur, juve keni punuar thatë në ushtri? Në ushtri. Në repartin e tankeve. Në çfarë vendi? Në Potest. Për sa vite keni punuar në ushtri? Atje kam shërbyer 15 vjet. Pastaj kam dalë me reformë. Pak tokë kam, edhe tokë që kam e kam marrë me qira. Qiraja tani është e shtrenjtë. Po do jemi jam i detyruar të marr me qira se s'kam me se vërtitem. Sa për veten time që të vërtitem, mbjellim nga këto gjërat, nga këto kulturat kështu edhe për veten tonë. Konsumi këtu është më i madh se është edhe qyteti afër. Vinë edhe nga rrethet tjera, këta që kanë prodhim të madh. Vinë ju marrin nga rrethet e tjera, po prap nuk shkon dhe aq prodhimi. Kam një pjesë patate, po i prashit dhe në të njëjtën kohë dhe po i mbush. Ju heqim edhe ato barat e këtija që kanë. Problemi është për vaditjen, tani se gjenati ka qenë kështu lagështirë. Edhe kjo lagështirë që ka qenë dashi ka qenë e tepërt, nuk është dashur, po Zoti s'ke qeven. Më vonë do na duhet ujë që të vaditim. Kur duhet ujë, duhet në atë kohë duhet të gjithë që të vaditin, edhe është edhe si me radhë pasaj që të gjithat virada të vaditish. Shpeshherë duke parë produktet e kësaj zone, produktet e Korçës, të fshatit Bulgarec, gjithmonë na shkon mendja tek kuzhina, tek ajo çfarë ambisat korçare përgatisin me shumë kujdes. Nuk e di, juve e keni në një farë mënyre art kuzhinën? Po, e kam. Mund ta tregosh disa nga produktet që vërtet ti prodhon në shtëpinë tënde? Po. Unë bukën e bëj vetë. Bulmetin, djathin, gjizën, këse kemi i lop, mbajmë për nevoja tona. Gjalpin, vet, gatisat i bëj të gjitha. Byrekun, lakror me dy petë, pipergat mbushura, në kohën që është tani gjethet e rushit, bëjmë dolma, të gjitha gjërat. Kush e di se sa e lumturoke burrin tënd? Po, shumë. Në fakt, korçaret janë anvisa dhe përsa i përket po themi këtyre produkteve që i bëjnë në vjesht për t'i ruajtur gjatë gjithë vitit. I bëjmë edhe këto piperka të mbushura me gjizë, domatet, lakër, tushi. Piperkat i bëjmë të pjekura, i mbushim në vazot edhe i valojmë. Bëjmë edhe këto kompostot, jo qeshi, pjeshkë, kumbulla, të gjitha. O shafe, bëjmë në behar, pe kumbulle, pe molle, të gjitha i bëjmë. Të gjitha. Uroj shumë mbarësi. Faleminderit. Këtu të ndëruar shikues, kemi mbritur në fund të emisionit Hapësirë Blerë për ditën e sotme. Emision të cilin, si që ndoqet, e realizuam në rajonin e Korçës. Duhet falenderoj në fund të këti emisioni, agronomin një orë, zotin Vasfi Sharifi, për konsulencën e dhenë. Këtu të ndëruar miqë që bashkë me operatorin e Alveshu përshëndesim dhe ulem takim javën tjetër. Deri atëherë, miru pafshin zbashku rrugëve të Shqipërisë. Miru pafshin.